Në Slupçan të Kumanovës u shënua 2 maji. Kjo është dita kur Brigada 313 e Ismet Jasharit në vitin 2001 shpalli Karadaku në zonë të lirë, duke shënuar fillimin e luftës së UÇK-s. Historia e popullit shqiptar nuk është ndërtuar me lule, por me gjak të derdhur nga këta dëshmorë që i kemi në skemë. Andaj, sot është një ditë e veçantë për komunën e Likovës. Është ditë feste dhe ditë për kujtimi për të gjithë të rënët për liri. Organizatori i këtij manifestimi kishte lënë karrige të zbrazëta para skenës, ndërsa secila kishte nga një lule, simbolik kjo për mungesën e dëshmorëve. Duke sjellur kujtimin e vitit 2001, kryetari i SHVL UÇK-s Fazli Veliu tha se këtu gështohet dhimbja dhe gëzimi. Ne jemi njerëz pandar, po të pandar janë ata të cilët janë tani me tronofilët, ata të cilët këtu i kanë karriket e tyre, por nëmto janë eshtra dhe gjaku i tyre. Janë të pandarë ata që vazhdojnë jetën e tyre japin për atë dhe kudo që ndodhë. Nën kryetari BDI, Sadullah Duraku, tha se lufta e 2001-shit ishte përkrahur nga ndërkombëtarët dhe luftuan për të drejtat e shqiptarëve. Lufta e punës të ushtrisë qelimtare e kombëtare ishte vetë një luftë që ishte organizuar nga vetë shqiptarët, ishte e përkrahur po nga popullata shqiptare, por suksesi i kësaj lufte nuk ishte me qenon, po mos e ishte qenon e përkrahur nga faktorin ndërkombëtar, nga SHVA-i. Në këtë manifestim përkujtimor morën pjesë familjarët e dëshmorëve, veteranë dhe figura politike. 2 maj është dita e fillimit të luftës së UÇK-s dhe shpalljes së zonës së lirë në Karadak nga Brigada 313 në vitin 2001, e njohur si Brigada Ismet Jasharit apo Komandant Kumanova.